Këtu. Po ju tregoj gjëra të bukura, natyrën, plazhin. Kështu? Ju keni për të mbajtë në shplak dorës dhe dhurata me lek. Si mendoni ju? Ju keni për të mbajtë huje shqiptare krejt. Love, love, Aldo. Nuk mund punoj hiç këtë verë, s'jam gjendje, mas operacionit me punu, për zore nuk jam gjendje. Aldo! Grazie Aldo. Hajde më hidhni koralin dikush. Ose më hidhni këtë. Balenën, kush po na hedh balenën? Send gift balen, please. Aldo. Hajde, kush po gjun balenën? Se bëni këtë proco. Zu me punu ti, sa puna e me kam 600.000 follower, o kar. O kar me zile. O zile çka të punoj unë si kare me punu kot të postu, burim tu me fitu lek. Sot, ashtu si të hynë lloj lloj njerëzish. Po i dash, që po ban të shti këtu? E, pa janë tjerët me 5.000 follower dhe po rrinë të ditë natë. Tu ba lek këtu, jo unë, unë vipe, me famë botërore. Së mbani të shme fol pis. Po i gjuj normal, kam kalu gati 30, po mërzi se kam blloku nivelin. Gati edhe pak më duhet me kalu 30-ta. Jam bo giftere e fort. Gjuj anej, gjuj këti. Ariel, thank you. Seguitemi tutti. Po një gjuj shumë njerëz, e plus që ta dini unë ju fali lek fukarajve në rrugë për zotin. Edhe djali, nëna, ma ki mësu, tha, këtë ves, tha, o mamë, tha, ma ki mësu këtë ves, më ju falë, tha, fukarajve në rrugë. Ju fal, ka 2-3 euro i shoh. Ka 3 euro. Po lek janë, se fal 3 euro aty, 5 euro aty, 2 euro aty, nuk kanë ikun, lek janë. Unë fali fukarajve, i nisi nënës një lek, fëmijëve të vllajt, edhe i harxhoj për vete për djalin tem për shtëpinë, lek. Qa fitoj? Nuk jam unë kare me mi marrë mu, se lëni herë që s'kam dashnor, po dhe me pas. Për shembull se kam një dashnor king, ai s'ka shumë lek, po jep lek, jep nër treni më gjati. Ja, ja, s'jam unë, lek i harxhoj për nanën, djalin, fëmijët e vllajt, fukarajt e rrugave. Këta janë katër kështu që ku harxhon lek. Normal edhe për shtëpinë teme. Se ka shpenzime shtëpia.